Megjithë sensibilizimin e madh nëpërmjet medias që policia dhe forcat zjarrfikse bëjnë, sërish nuk ka të ndalur fenomeni i zjarrvënieve që dalin jashtë kontrollit. Një shtetas ndezi zjarr në tokën e tij për djegjen e shkurreve dhe si pasojë e përhapjes së flagëve, u doq një sipërfaqe e madhe toke në fshatin Çidhën në Dibër. Reagimi menjëhershëm i policisë çoi në identifikimin dhe procedimin penal të autorit të zjarrvënies. Policia e Dibrës pasi ka marrë njoftimin se në fshatin Çidhën kishte rënë zjarr dhe po përhapej me shpejtësi në një sipërfaqe të madhe, menjëherë ka shkuar në vendin e ngjarjes së bashku me shërbimin zjarrfikës. Shërbimet e policisë së bashku me forcat zjarrfikëse vunë në kontroll zjarrin dhe pas disa orësh bën të mundur fikjen e tij. Ndërkohë, strukturat hetimore të policisë së Dibrës fal veprimeve të shpejta profesionale hetimore bazuar edhe në inteligjencën policore bën të mundur identifikimin dhe shoqërimin e autorit të dyshuar të zjarrvënies, 68 vjeçarin me inicialet HK banues në Dibër. Nga veprimet hetimore rezultoi se 68 vjeçari kishte ndezur zjarr për të djegur disa barishte në tokën e tij dhe si pasojë përhapjes së flagëve, zjarri ka dalë jashtë kontrollit duke djegur një sipërfaqe toke prej 2 hektarësh me barishte dhe shkurre. Drejtoria Vendore e Policisë Dibër apelon për qytetarët që në asnjë rast të mos ndezin zjarre, pasi ky veprim përbën krim dhe ndëshkohet penalisht, si edhe i fton ata të denoncojnë në numrin 112 çdo rast të tillë me qëllim ndërhyrjen e menjëhershme për shuarjen e flagëve dhe procedimin penal të shtetasve përgjegjës.